Ministri punët jashtme të Serbis, Ivica Dačić, ka potencuar se bashkimi europian ka rritur trysnin ndaj Serbis, pas kërkesës zyrtare për të inkorporuar marveshje në Bruxellit dhe Ohrit, në kornizën e bisedimeve të Serbis me Unionin. Ka përpjekje që Serbis të imponohet një detyrim për mes bashkimit europian dhe kapitullit 35, që nëse dëshiron të bëhet antare Unionit, ajo duhet të ketë të zbatuar plotësisht marveshjet e Ohrit dhe Bruxellit dhe pjesët e marveshjes me të cilat nuk është pajtuar plotësisht, tha Dačić për TV Pink. Si pas ti, Aleksandr Vučić nuk e ka nënshkruar marveshjet e Bruxellit dhe Ohrit. Me deklaratën gojore të presidentit Serbis, a i u shkëput nga disa formulime që sugjerojnë se kjo është një lloj njohje Kosovës dhe se jemi dakord që Kosova të bëhet antare kombeve të bashkuara dhe organizatave të tjera ndërkombëtare, deklaroi Dačić. Më treshkurt, Komisioni Europian dhe Shërbimi Veprimit të Jashtëm i Bashkimit Europian i dorëzoi Këshillit të Bashkimit Europian propozimin për të ndryshuar dhe plotësuar kornizën e bisedimeve me Serbinë për antarësimin e saj në blok duke e futur kapitullin 35. Me këtë propozim, detyrimet nga marveshja për normalizimin e marrëdhënieve, si dhe nga aneksi zbatimit të saj, të miratuara marsin e kaluar në Ohër, janë formalisht pjesë përbërëse procesit të negociatave, për antarësim ndërmjet Beogradit dhe Bruxellit.